Ne në fakt kemi dërguar një kërkesë ashtu siç ndodh sipas ligjeve të caktuara që ka vendosur edhe Ministria e Mbrojtjes, dërgohet në fakt një kërkesë por në ministri merret hyrja dhe unë kam hyrë shumë herë në fakt brenda kombinatit dhe gjatë kohës kur këtu bëhej procesi demontimit apo edhe kur prodhoheshin edhe i vogël në fakt mbaj mend që kam hyrë edhe në linjat e fishekëve, ku ka qenë një super ndërmarrje që punonin mbi 6000 persona, ka pasur inxhinier që vinin nga Kina. Ka qenë një jetë shumë aktive në Poliçan për shkak sepse edhe nga aeroporti i Kuçovës që është shumë afër me kilometra që këtej, avion të mëdhej në fakt vinin dhe mbushëshin me armatimet që prodhoheshin në këtë uzinë, siç të thash në konfliktet ndryshme që janë bërë në vite në botë. Sot në kombinat ka rënë heshtja edhe vetë qyteti flet me heshtjen e kombinatit në fakt edhe ideja është që këtu gjithë jeta edhe gjithë punëtorët sepse është ngrit si qytet është ngritur në funksion të kombinatit mekanik të armëve dhe këtu nuk është se janë prodhuar vetëm armë, por ka pasur industri të punimit të drurit ku bëheshin punime artizanale nga më të ndryshmet, ku janë bërë mullin. Disa vite më vonë në fakt kur uzina është një kuriozitet shumë interesant kur filloi dhe uli intensitetin e prodhimit të municioneve, tu janë bërë fishekësiare të ndryshme në fakt që gjatë viteve fund vitit dhe ditëve të ditën e ndërrimit të vitit në kryeqytet apo në qytete të mëdha fishekësiaret e Poliçanit e kanë ndezur qiellin e vitit të ri në fakt sepse u prodhua të paktën gjatë viteve 94, 95 tu është prodhuar fishekësiare nga më të ndryshmet. Pastaj, siç e tham, ra kërkesa e tregut tu amortizuan edhe makineritë që prodhonin municionet dhe çdo gjë pastaj shkoi drejt degradimit. Prisni të rikthehet edhe një herë në funksion, ndoshta duke marr parasysh edhe ato çfarë tha zoti Peleshi. Banorët shpresojnë në fakt tu janë interesuar shumë nga partnerët që ne kemi, po ashtu dhe qeveria turke janë interesuar për ta rikthyer të paktën disa linja të uzinës, sepse këtu ka punonjësit të janë të gatshëm që të rikthehen për shkak sepse puna e tyre ka qenë shumë e lidhur me barutin, me fishekët. Kështu që këtu shpresohet në fakt që kjo lloj linje të ringrihet edhe një herë siç ka qenë, jo mbase në kapacitetet e saj të përpashme, por njerëzit që jetojnë sot këtu në fakt të kenë mundësi që t'i rikthehen punës në uzinë, të sigurojnë një pagë për të jetuar, sado minimale, por që t'i jetojnë, për shkak sepse kjo është një gjendje shumë e vështirë ekonomike. Ja, kuptoj.